Alo. Alo, jam gazetor Petr Tolit'in sporte, a ki dhe shpaktë në nuk ta e të bunja dhe të rëpite. Dhe të pakin në zonë. A më i me të tjeshtë? A më nështë e-mail me të dërgu, në pres? Dhe po. Me në takime në dollja. Po, vesh një bytja, a më i me të avu? Shpejt. Dhe në pres e FFK Kosovë ati këmë. Po, po, vesh takë shabu, takë shabu një pytje, vesh një bytje, vot, shpejt. A më i? Ona pa shpejt. A ka një arsye specifike pse nuk u pajis Gramoz Vukri me bilet për ndeshën në Spanjë? Dërgoni mailat çfarë dizhna. Okej. Okay.